Deri në 15% më shumë rritje se viti i kaluar në qytetin e Durrësit. Flasim këtu për çmimin e apartamenteve me qira apo jo? Po, sigurisht, është një rritje graduale nga viti në vit, por përgjatë këtë sezoni shohim që të kemi një rritje nga 10 deri në 15%, dhe kjo duke marrë parasysh edhe fluksin e lartë dhe kërkesat që shumë të huaj vinë në qytetin e Durrësit dhe për të kaluar pushimet verore. Kjo është edhe një ndër arsyet se përse është rritur kjo, përse janë rritur qirat e apartamenteve të cilat jepen për disa ditë tek personat të ndryshme me qira. Kryesisht janë qytetarë të cilët vinë nga vende të ndryshme të botës, ata që i marrin këto apartamente me qira nëpërmjet sajteve të ndryshme apo lidhjeve të ndryshme që kanë me pronarë të këtyre apartamenteve. Një pjesë e mirë i gjenë edhe përmjet agjensive të cilat funksionojnë në qytetin bregdetar të Durrësit, dhe për të qenë më i qartë, shkaku i rritjes së çmimit është pikërisht fluksi i lartë përgjatë viteve të fundit që frekuenton masivisht qytetin e Durrësit. Për sa i përket pronave, pastaj shitjes së pronave, ato kanë shkuar një rritje drastike. Për sa i përket vitit të fundit, zonat më të preferuara janë ato të qendra, është Volga, por është edhe zona e plazhit. Për sa i përket zonës së qendrës së Durrësit dhe zonës së Volgës, të cilat janë dy ndër zonat më të preferuara dhe më të mira të qytetit të Durrësit, ka patur një rritje të jashtëzakonshme të çmimit të pronave të patundshme, siç janë njësitë e banimit apo edhe njësitë tregtare. Nëse një metër katror deri vjetë në zonën e qendrës dhe zonën e Volgës kishte prapërsisht rreth 1.000 euro për metër katror, sot i po flasim ky çmim ka shkuar në 1.000 deri në 1.500 euro për metër katror. Kjo varet edhe nga objekti, pra edhe nga disa parametrat të cilat ndikojnë tek çmimi. Por nuk janë vetëm të çmimet në qytetin e Durrësit, ka dhe zonat e tjera. Këto janë dy zonat më të preferuara, por janë dhe zonat e tjera të qytetit e Durrësit të cilat kanë pasur një rritje graduale, normale, përsa i përket të çmimeve të tregut. Pra të gjithë ata qytetarë të cilët nuk kanë mundësi për të bërë një shtëpi apo një biznes, një si biznes në qendër apo në Volga, në lagjet më të mira të Durrësit, mund të spostohen disi në lagjet e tjera ku janë edhe çmimet më të arsyeshme. Për sa i përket çmimeve në zonën e Volgës dhe në zonën e qendrës, të cilat janë rritur jashtëzakonisht, kanë ndikuar disa faktorë. Fabiola, një ndër arsyet kryesore është që janë në qytetin e Durrësit janë realizuar disa investime strategjike nga qeveria shqiptare të cilat kanë ndikuar tashi pa tashi në rritjen e çmimit, por janë edhe... Pa tjetër, Leonida, se kohën e kam shumë të kufizuar, pasi këtë temë do më duhet të trajtoj edhe me ekspertu fushës, ne ndoqim dhe intervjistën që ti kishe realizuar, ku e shpjegon të gjithashtu edhe faktore që ndikojnë në Durrës për rritjen e këtyre çmimeve. Unë falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë intervjistën e realizuar.